Rreth 30 milion lek të reja janë investuar nga komuna Buçimas në Pogradec në infrastrukturë, ku vëmendjet veçantë u është kushtuar zonave që shtrihen përgjatë liçenit të Ohrit. Kjo ka sjellë një rritje të ndjeshme të numrit pushuesve gjatë sezonit turistik. Në Tushemish, që është edhe zona më e frekuentuar për pushuesit, por edhe më e njohura në vend dhe jo vetëm, kanë përfunduar disa investime të rëndësishme që përfshin sistemimin dhe pastrimin e rërës së plazhit, në një gjatësi prej 4 km. Gjithashtu ka përfunduar zjerimi dhe asfaltimi rrugës së Tushemishtit, si dhe ndriçimi i saj. Arsyeja është shumë e thjeshtë, që të krijojmë kushte sa më optimale për të zhvilluar turizmin, për të prurë sa më të mëdha të turizmit, që pa diskutim si vjet është ndjerë me investimet që janë bërë, sepse aty do krijojmë dhe të ardhurat. Tushemishti dhe Buçimasi në sajt të këtyre investimeve janë kthyer në zonat më të frekuentuara për pushuesit, të cilët ndryshe nga vitet e tjera kanë gjetur kushte mjaft të mira, të ujit të pastër, të liçenit dhe rërës. Nga ana e komunës Buçimas janë realizuar edhe disa investime të tjera në infrastrukturën rrugore, ndërtime kopshtesh, shkollash dhe qendra shëndetësore.